Vjedhja e parave në pistën e aeroportit Nën Teresa është një nga arsyet madhore që qeveria shqiptare tërshikoi kontratën e koncesionit. Për ish drejtorin aviacionit civil Ervin Mazniku, marrëdhënia mes autoriteteve shqiptare dhe Tirana Airport Partners ka qenë problematike edhe më herët për shkak të arrogancës së kompanisë koncesionare. Për ekspertët e fushës, kjo arrogancë ka zanafillën që në kontratën e hartuar në 2004. Kontrata mes koncesionarit dhe qeverisë shqiptare ka parashef në mos gabofshë në nënjët e saj edhe raset për neglijencë madhore. Dhe besoj që parashef zgjidhje njashme të kontratës në rast të neglijencë madhore. Besoj që një rast i tillë, domethënë, plotson për mendimin tim, plotson kushtet e nevojshme të mjaftueshme për të trajtuar ligjërisht si rastin e neglijencës madhore. Tia nuk është hera e parë që komentohet lidhe me mospërmbushjen e disa elemente të sigurisë. Pse? Sepse duke u nisur që nga eksperjenca personale që kam pasur me përvojësuesit e operatorët aeroportuale të vetëm Shqipërisë, Nën Teresa, gjithmonë sa herë ka qenë çështja për që ata të bënë investime sa i përket elementeve teknike në fushën e sigurisë. Ata nuk kanë qenë bashkëpunues një dhe nuk mund të them që ka pasur një frym, si thua, plotësimi kërkesave nga natyre, kërkesa që bënda autoriteteve aviacionit civil TIAS sa i përket përmbushjes së niveleve dhe elementeve të sigurisë. E para punon që në kontratën e shkruar që ndihet, e dyta punon që të gjithë pothuajse me përjashtime të vogla drejtorë të ndryshëm që monitoronin si në autoritetin aviacionit civil edhe në ministri të transporteve kanë punësuar në TIA njerëz të afërm të tyre. Kështu që kemi një sistem nepotik të ngritur, e duke qenë se kanë njerëz të afërm të tyre të punësuar automatikisht, kjo jep një lloj arrogance TIA-s që të flasi ashtu siç flet. Sipas ekspertëve, fillimisht autoriteti aviacionit civil duhet kishte pezulluar me kohë kompaninë e sigurimit ICTS që operon në aeroport pas dy auditeve të kryera. E ndërsa koncesionari rezulton se i ka pajisjet e sigurisë është aspekti njerëzor i kompanisë ICTS, ai që ka çaluar duke sjell pasojën vjedhjen e parave. Pajisjet në bazë standarde ndërkombëtare ti ai ka, s'ka më rrezik se gjithë elementet e tjera. Mbetet nën kontraktorit të tij, si është ICTS-i, që është përgjegjës sa i përket zbatimit të sigurisë brenda aeroportit. Në bindjen time të plot është komplet një gabim njerëzor me pasoja. Nuk duhet të futem në elementet tjera ligjore këtë mes, por një neglijencë e cila mund të interpretohet si neglijencë që mund të ketë pasojë jete. Mendoj dhe besoj që gjithçka ka ndodhur është për faj të stafit i cili punon për ICTS. Kemi dy audite rriesht që vërtetojnë njëra tjetrën për këto shkelje dhe autoriteti aviacionit civil edhe kur bëri testimin nuk duhet ishte larguar nga aeroporti pa u marrë masat dhe duhet kishte ndërprer me njëherë operimin e kompanisë. E derisa drejtësia të zbartë ngjarjen dhe të nxjerrë përgjegjësit për vjedhjen, ajo çka duket qartë është fakti se të gjitha autoritetet shtetërore dhe kompania private kanë çaluar në kryerjen e detyrave të tyre.